Monikës i shpëton goja, nxjerr padashje skandalin e Big Brother. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Big Brother VIP është kthyer në një nga reality show-t më të ndjekur në Shqipëri dhe shikueshmëria e saj ka kaluar pritshmëritë. E prej gjithë kësaj, ndjekësit janë tepër vigjilent dhe si shqipojnë kur bëhet fjalë për detaje që sipas tyre mund të vënë në dyshim vërtetësinë e programit. Së fundmi, një nga ndjekësit e llogarisë Olti Currit i ka dërguar një mesazh këtij të fundit me anë të një videoje, në të cilën dallohet një detaj mjaftdyshues gjatë bisedës së Monikës me banorët në dhomën e ndenjes. Në video, Monika ishte duke i treguar banorëve një porosi për benjadën që i ka lënë vajza kur i ka dhuruar kekun. Në këtë bisedë tregohet qartë se Monika dëshmon se ka folur me vajzën, detaj ky që bie ndesh me rregullat e programit. Kështu duket sikur Ariola ja bën me shenja aktores, duke i lënë të nënkuptojë që është duke thënë gjëra që nuk duhet. Besoj ke folur në ëndër, ti nuk mbush fare, ka shtuar ajo. Me sa duket për të dalë nga një situatë sipas ndjekësit të Olti Currit. Kjo nuk është hera e parë që dyshohet vërtetësia dhe transparenca e programit. Rikujtojmë se është përfolur për daljen e planifikuar të Big Mamës nga emisioni, si dhe për paracaktimin e Ilirit si fitues. Kjo video u mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon. Kjo video u mundësua nga okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.